ura, de ura, vraponi o bura, me armë, me topa, me korë dhe me shpata, se doli ku qedra erët nga nata, se ngriti bajraku në lyër me gjak, dhe sulet prej shiakut në durës me vrap. Ku qedre Turqis, hyen e uris, e rahur nga greku, nga serbi e bulgari, do gjak të thëllin dhe vjen të shqiptari, si gjarë për zvarniset, i silet për qark, me dini në goj me helmi në bark, ku qedrën e vrar, e hasi më par, Thompsoni në vlor, kur vinde prej detit, me 400 kra lubi e dovletit, e zuri për gryke, e shtriu për dhe, nga thojnë ti rëmbeu, të mjerin, atë dhe. Pastaj, për së dyti, në durës e mbyti, dhe kokën ja shtypi me top nga kalaja, kur holli e sadin nga froni, nga maja, nga forca në pluhur, nga bregu në det, me grusht prej rufeje që ngrine që tret. Ku qedra e thyër, në turpe për lyër, për mblidhet e kthehet nga toka në durës, dhe ngrijet me fort në gjolla fërurës. Shqiptari verbuar vërsulet në det, shkel flamur dhe nën, dhe vlezër, po vret. Dyherë të theva, të shtriva, të ndeva, po prapu ngjalle dhe prapu ngrite, prit më the, prit më dhe prap ju vërtite, dhe hovin ku qedrës ja preve, por e, kalorës i huaj, që vdiqe, për ne. Nga ura, po ikni o burra, ju ikni po hije kalorës i cikën, ku qedrës tërbuara ju i fut frikën, se urën e ruan, se urën e mbron, stuhia shqiponj, me qipe me thonj, te ura, vajtoni o burra, Thompsonin e ngrat që ju vete vrat, që pas nuk i rat, por vetëm e lat, kur shkon të kaluar të vdes për ne, për ju të malkuar, që zdoni atë dhe.